Shikus të nderuar që ndrojmë në pjesën e dytë të emisionit të mëngjesit, ku tani është koha edhe për të tëftuarin e ditës. Turneu ndërkumtar Ulqini Open është një manifestimi cili organizohet për 18 vite me ratë. Sot me neve për të diskutuar rrëth kësa i njarje, kemi kujtim suka. Mirështë e erdhe dhe, faliminderi që të dhe gjetem, faliminderit që prënuat ftesën. Mirështë e gjetëm edhe faliminderit për ftesën. Paliminderit edhe juve. 18 vite nuk janë pak që të organizohet një turne. Sa është e vështirë kjo për juve? Pra, si që se kësut edhe jo, ne me ditën e djel, për ndërë të ditës e se ulqinit, organizuam torneon e 18 me rallë, ulqini Open 2022, i cili ishte në në përkrahjen e komunës së ulqinit, një përkrahja absolute e kretarit komunës zotëri Aleksandr Dabovic, i cili edhe njëherë shfridzoj rastin të përshëndes për përkrahjen e ti e, maksimale. Ne e, do të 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 mëdhë vjetë me më rralë organizojmë garën, pasi që jemi një klub me një traditë 46 vjeqare, dhe me sa shohë dhe onë ne përshdo vit, përshdo vit edhe mas mirit edhe mas lehtit, kur edhim që i përkrahjen nga miqë tanë, anë e mbanë rajonit, e kemi dhe gjithë respektojnë ftesen edhe në nërojnë me pjesmarin e tyne. E, edhe dhe i herë dëshmoj kjo, kjo garë, pasi ditën e djelë në garën tonë në ulqin, umblodhen heq me pak se 1076 e shtetë garus. Që ka do thotë kjo është një rekord në e, rekord në rajon, sa i përket pjesë martes në një garë. Për ne nuk është një qudi, e, sepse ne kemi pas edhe në tërnera ma përparën, kemi pas numër të madhë garuzve, mirë po është një befasi pasi që ne e, ende gjendemi në një kohë pandemije, do të që masat ende nuk janë të lirume, mirë po e, të gjithë morën godzimin e, të vinë edhe të nëzënerojnë edhe të marrin pjesë në turneon tonë. Si që të kësova, morën pjesë 1076 garus nga 10 shtete dhe 69 klube. E, kush mori pjesë dhe nga cilët vende ishin këto pjesë marës? Po, e, mori pjesë do të të klubet, e, rrëth gjithë klubet e, me preashtim të disave nga gjithë krejtë Malizi, Ati në marim pjesë nga Shqipëria, nga Kosova, Macedonia, Verjot, Bosna, Kroacia, Slovenia, Austria dhe kishim edhe klubin nga Belgjika. Klubi i ullëqinit karates, me sa pjesë marë është paracitur kësa e rave? Ne si plan të pare kishim që ti jemi një koqirë të mirë, që të presim, mosafet të presim ashtu si që nga ka hije, edhe Klubi Karate Sulqini mori pjesë me rreth 80 garus, ku arritëm të kolorizohim me 14 medale të 7 argjenta dhe 29 bronzta. Dhe në 69 klube ne u renditëm në vendin e dytë, mirë po ne si organizator do të nuk hypem në pjesë marrje në renditje për gjithshme, kështu që vendi i parë i takoi klubit i karatesë Tivari, nga Tivari, vend i dytë i takoi klubi karatez Gorshta nga Kollashini, vend i tretë klubi karatez Sharri, vend i katër klubi karatez Rej nga Ulçini dhe vend i pestë i takoi klubi karatez Fush Kosova. Po ashtu u zgjodhen edhe e, sportisti dhe sportista më mirë nga rallet e sportistit u zgjodh Benjamin Aloshevic nga klubi karatez Tivoli dhe Garusia më mirë u shpall Albolena Grvala nga klubi karatez Fush Kosova ishte një turne me plot goj mund të them e nivellit evropian. Do të thot, ishte një turne të cilët ishin kategorit plot si nga generatët e reja të femive e deri të kategoria e seniorve. E, ishtë befasi edhe nga shumë e, biseda dhe shumë kontakte që kena pas, sepse e, në për turne të ndryshme në mes të ti për dominojnë generatët e reja, mirë po generatët e seniorve dominojnë mes pakut, mirë po kjo ishte gard të cilët ki ishte shumë senior edhe pati shumë luftat e mira edhe atët të gjithë në nivellit evropian, sepse ka pas shumë finalet të cilët janë taku ga rusë të cilët kajnë medale evropiane, balkanike, edhe do të them edhe, edhe mund të them lireshtë edhe botnore. Nga cila disciplina është garuar dhe nga cila moshë kanë marrë pjesë? Por kanë marrë pjesë nga moshët më të reja, do të thotë nga, nga viti, viti lindjes 2013 e më të rejnë, edhe dhere të kështar si që dhe dhere të sekni, senior të cilët janë plus 18 vjetë. Kanë marrë pjesë në e, kata individuale dhe ekipore edhe në lufta individuale. Sa të përgaditur ishin për këtë në, në turne ndërkumtarë? që morën pjesë? Ishin garusit. E, garusit, ishin të përgatitën maksimum, do të thotë masi kjo ka ka arë, masi si një lëshim, më ndoshtë asi një lërim, sepse gjithë garat kanë qenë edhe ne si klube, edhe ne si klub, por edhe klube tjerë kanë marrë pjesë me i numër të caktum të garuzve për shkak të pandemisë. Një po tash pasion, ju njën liru dhe pak masa, do të thotë edhe përgatitjet kanë qenë edhe matë Ma kanë pas kohë edhe ma tjepër për me, për shtërvitje, kështu që unë mund të temë me plotgoj që e, gjdo luft, e, gjdo ndeshtje ka qenë maksimum e fort. Sa e një të knaqër me sukseset e garuazve? Uh, unë personalisht si kryetajneri i klubit jam shumë i knaqën me, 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 me rezultatet e garuzve, por kjo e dëshmon puna sepse ne punojmë maksimalisht me nëzantësa edhe e këtë kisha me pas edhe një falenderim të veçanta dhe, dhe për të e mi mënyrë të pa lodhshme do të thotë angazhohen maksimalisht për përgatitjen e nxënësve, po ashtu edhe prindit të cilët janë të gatshëm në çdo kohë, në çdo moment, në çdo ditë, na i sjellin fëmijë në, fëmi në ushtrime që ato të kenë rezultate uh, si në nivel normalizimi, por edhe jashtë kufijve. E cekët se tani që janë liruar masat dhe, dhe është më kolajshme që edhe të stërviten dhe të punojnë më tepër, por në tregoni ku i keni garët e radhës kësaj herë? Po, ne jemi në të të përgaditje, kështu që ne do të vazhdojmë me garët e arshme vikendin e arshëm, do të të jo këtë, këtë vikend, por tjetrin, jemi në Danilograt dhe jemi në të Kosovës, atëherë du të vazhdojmë në Plevla, edhe më nëjë nga pretë kampionati i Malizji për generata treja, kështu që du të janë tërneret, tërneret më rralë të cilët dheri në mujën dhjetor janë të pandalëshem, mirë po tash e, edhe ne du të mundohemi që të maksimalisht të angazhohemi të marim pjesë në në gjithë të, një të, një të për arsye, sepse kjo është në, ky to bëmi i cili është bën Olçin, këto garus të cilët kanë marrë pjesë në Olçin, këto klube të cilët kanë marrë pjesë në Olçin, kjo është edhe një meritë e klubit ton e cila do të thotë merr pjesë në çdo garë, në çdo gar, vend në çdo vend ku edhe ata normal e kanë njësi si borx ndaj neve që na respektojnë edhe të na kthejnë pjesëmarrjen e tyre. Patjetër ne tani erdhëm edhe drejt përfundimit të bisedës, çfarë keni për të na thënë për fond? Unë edhe një herën i falenderoj gjithë trajneret e mi, garuset e mi, prindet, të cilët, si që thartë, i japin maksimumin që maksimum klubi jonë të kënë suksese, ju falenderoj juve, të cilët jeni gjithë mon afer nesh, m, duke i publikua rezultatet tona dhe i përshëndes të gjithë të lëshikusit e televizionit të uta. Faleminderit edhe njëherë që ishit pjesë e misionit të mëngjesit dhe ne ju urojmë suksese në garët e radhës. Faleminderit edhe njëherën. Shikus të ndëruar me neve në studio ishte krye trajneri i klubit të ullqinit këfollëm për e, e, garët që ishin që kishin të ne.